Do të thënë, është pak më ndryshe kjo pjesë. E kuptoj. Mirë, soni pak më parë folëm për modele Instagrami që janë shtuar në mask këto, po themi këto 5 vjeçarin e fundit, janë bërë gjithë modele në Instagram kur shikon live sniffen, do të thënë janë një gjë, zakonisht janë dhe burra, po çfarë si ka kjo. Po gjithsesi Naomi Campbell për shembull që unë e kam shumë qejf dhe mendoj që është ndër modelet ikonike. Jo mendoj unë, po ajo është e faktuar që është. Shpesh tallet me këto modelet e reja. Domethënë tallet që nga Kendall Jenner, që në fakt e shkreta ajo është gjithë gocë, po tallet sidomos në tot Instagramit. Po sipas mendimit tënd profesional në Shqipëri, ka më modele se përpara që kemi pas sa modele të mira, që kanë ikë jashtë gjitha, janë martuar andej. Po. Përse nuk kemi modele kemi. Modele kemi sepse ndoshta nuk janë shumë. 10, janë 20. Tashi nuk e di nëse sepse modele quhen ato që kanë të ardhur nga modelingu. Dhe nuk bëjmë fund tjetër. Jo, unë flasë si me syrin tënd, me syrin tënd prej pro, a kemi neve femra që me vërtet e meritojnë të quhen modele si pas parametrave trupor? Po, kemi plot, do të thënë, që që, do të thënë, është e vërtet që nuk ka të rekt, po me ka i sa kemi, do të thënë, me ka i sa kemi punojmë, kutimi që ndoshta nuk jetojmë, se të Naomi Campbell ka bërë vetë modele, nuk ka punuar në call center para dite, në fund tjetër mas dite, Që normalisht ajo tallet sepse tashi brendi atyre kanë qenë modelet më me emër dhe i njihte gjithë bota pa pasur në Instagram e pa pasur Facebook. Ndërsa sot modelimi ka ndryshuar, domethënë ka ndryshuar fotografia, ka ndryshuar shumë gjëra. Që është duhet ndikur pak me dhe si thon, duhet ndikur edhe pak kohën.